pse duket një formë memoresh të Julias të shkruajtura dikundrat 67 vite pasi ka vdiqë dhe prezidenti Lincoln, prap libri e ky rrëfim i saj ka mbi zotnu kohës për disa arsye në pikë vështrimin tim. E para sepse nuk është Lincolni prezidenti historik në perspektivën e saj dhe në shikimin e saj në leximin e saj. Por është babai i tetit dhe prandaj libri ka këtë titull. Dhe kjo është ajo që e bën shumë të veçantë librin edhe për faktin tjetër që ngjarjet që si rrodhen brenda familjes Lincoln e bën këtë libër shumë interesant. Dhe ajo dit pas dite duke jetuar pa nga ofër vjetën ndonte të mirat e këqija brenda familjes Lincoln dhe lidhja atyre edhe në libër në fillim tregohet që erdhi sepse dy fëmijë, dy djemtë e prezidentit Lincoln, pra edhe kjo vëllezër sa ishin po thjesht një të moshë dhe duke qenë Washington DC në atë kohë shumë e trazuar për shkak të fillimit të luftës civile në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë fëmijët e vegjël, pra dy djemtë e çiftit Lincoln, ndjenin këtë vetmin dhe u shfryzua kjo mundësi që vëllezërit e saj të kalonin kohë më shumë dhe ajo e mori një rol shumë të rëndësishëm bashkë me prindit e saj në jetën e Lincolnëve, brenda shtëpisë së bardhë, brenda atyre mureve që është ndryshe nga ajo sot se si ne e shohim. Dhe ajo ishte një perspektiv të cilën e parë, sepse ajo nuk e pa prezidentin historik, mirë po babajnë e tete, dhe një perspektiv e dytë, të cilën unë kam parë në këtë liber, është se ajo madje me shumë këmbgulësi dhe pandu një droj, nuk e psheh në librin e saj Lincolnin për rolin që ka dhënë historia. Madje ajo thotë që nuk është ky prezidenti historik që ne jemi mësuar ta lexojmë dhe ta shohim me gjithë rolin e vet të pamuhshëm. Por ajo e portretizon dhe e shpjegon në terma shumë të thjeshtë, në terma të një prindi, një njeriu gazmor, me gjithë sa aty e përshkruan kohë pas kohë, ku ai kishte orë të tëra, me që ishte edhe shumë i gjatë, ku kalonte në atë dhomën e tij të punës, një karrike që një fotografi e tij ikonike janë ato karikat e drunit ku sipas autores kalonte me orë të tëra, edhe për shkak që ishte një prezident lufte, një president i cili erdhi në krye të SBA-ve në orën më të rëndë të historisë, 300 vjeçare amerikane, sepse ai sapo u bë president në vitin 1860, pra 69-ën, kur e mori detyrën, lufta civile filloi pra mes 11 shteteve të jugut që u shkëputën dhe nuk e pranonin unionin. Dhe ky ishte ndër ata të rrallët që vendosi të hynte në luftë, jo sepse mendonte dhe besonte që ishte kundër slavërisme, që ishte marrë edhe më përpara sa jetonte në Illinois si senator. Mirë pa e thot aty edhe në libër shpjegohet, mirë po dhe në studime tjera, sa e bëri këtë sepse detyra për presidenti ja kërkonte që ta mbante gjithsesi unionin. Dhe ato kohët e vështira, kriza e tij, luftës dhe udhëheqjes së SBA-s, me jetën në familje ku kthehej dhe për gjente kohë edhe me fëmijët e tij që tregonte rrëfime të ndryshme, ajo është ajo bukuria që libri e përshkon në detaje Abraham Lincolnin, të cilin ne jemi mësuar ta lexojmë dhe ta shohim nga një perspektivë tjetër. E pastaj është një moment tragjik edhe në libër, jo vetëm lufta ku ajo thot në libër që Washingtoni nuk ishte shumë miqësor me prezidentin Abraham Lincoln, sepse çdo herë jetonin për disa muaj nën frikën që mund të shpërthente lufta, mund të vinte edhe në DC. Është ai raporti me Willin dhe Tedin, pra me dy fëmijën dhe një moment shumë tragjik ku Willi, djali i madh i tyre, pra vdes nga një sëmundje që një jetë në popull ose në gjuhën mjekësore si tifo, sepse ishte shumë e përhapur në ato, madje edhe Tedi, djali më i voli, ishte i sëmurë, mirë pa i mbjetoj. Dhe aty libri besoj e mbrin kulmin e vetë në kuptimin e narracionit dhe rrëfimit, sepse e tregon një president shumë të ndjerë, një president shumë emocional, një president i cili fjalët të cilat i përshkruhen atij nga edhe historianë të tjerë dhe biograf, mirë po nga Willi, është ai thot mes të tjerash ja që i mirë, i thot djalit vet pasi ai vdes, sa që të vdesësh në këtë moshë, në këtë kohë,
Por mbasi thot, duke qenë një besimtar shumë i madh Lincolnit, sepse vazhdimisht Willie e përshkrua në libër që me Bibël disa herë shpeshherë ka gjetur dhomën e tij të punës, pra dhe ka shkuar edhe në kishë gjatë ritualeve. Thot se mbasi edhe parajsa Zoti ka kërkuar atje dhe do të pranoj, do ta pranoj këtë fakt. Kështu që është një libër i cili mes të tjerash na e sjell një Lincoln Baba, një Lincoln të ndjeshëm në familjes, dhe pashtu përshkruhet edhe roli i jashtëzakonshëm i bashkëshortës së tij. Pra edhe në jetën, në vendimarrjen, në asaj çfarë ishte Abraham Lincolni, mirë po edhe brenda familjes. Dhe pikërisht është fragmenti lidhet me pjesën ku djali i tij, pra vdes, ku ai Julia ja prezanton pakashën fjalët e Lincolnit, sikur se diçka që është shumë e vështirë, është shumë e vështirë për ta pranuar që ai ka vdekur, dhe diçka që thot ajo nuk e kishte pas mundësinë ta shihte në situata edhe më të rënda. Presidenti duke përpjekur për ta fituar luftën, për ta tekaluar krizën dhe luftën civile në Amerikë, dhe pikërisht në retrospektiv, kur e sheh dhe kur e analizon këtë pjesë, tregon që jo rastësisht disa njerëz arrin lart në majat e historisë dhe politikës. Jo rastësisht ata i mbijetojnë qindra vite histori e zhvillime të tjera, sepse janë njerëz të cilët thjesht janë me karakter të fortë. Dhe pikërisht një humbje e madhe siç ndodh Abraham Lincolnit, të jetë mes luftës dhe ta mbajë dhe madje ai fiton edhe mandatin e dytë, edhe pse besonte pak që do fitonte, megjithëse lufta u fitua, por prap amerikanët ja besojnë, dhe ky është ai fragmenti i cili e veçon vërtet, sepse ajo është për mua edhe kulmi i këtij libri memoar të shkruar për jetën e djalit apo edhe të presidentit Lincoln.